Ishte një ditë e zymt, sepse përpara se të shpërthenin fishekzarët dhe të shikonim shkëlqimin e flakës së tyre në qiell, pam një shkëlqim tjetër. Pam shkëlqimin e flakës mbi trupin e njeriu. Ishte i dyti nga grevistët e Uris të përndjekurve politik që kanë filluar prej ditësh. Gjatë 8 viteve që ishit në qeveri, pse nuk i dhat asnjë lek, asnjë mundësi, asnjë shans, asnjë bursë, asnjë drejtë studime. Pyetje e thjeshtë, zoti Majko, po që të bëm të turprohesh sot. Ti pari të turprohesh aty ku je, ose të paktën kërko falor. Po e filloj nga ajo që lokja e parlamentit më kërkoi. Uluni, negocioni, është thjesht një kërkesë për negociat, nuk është grevë politike. Ty të vinë turp, unë jam nga Shkodra. Unë jam nga Verjo dhe jam krenare që jam nga Shkodra. Kjo parti i ka patur dhe i ka aleat kryesor dhe mbështetje kryesore të përndjekurit politik. Një grusht i vogël i tyre, i teleguiduar, i telekomanduar, ka qenë kundërshtar i palkundur i kësaj partie. Grupi që bën greven politike ka marrë lek privatizimi dhe lek në dorë rreth 256.000 dollarë. A ju të cilit ju vu flaka për kauzën tuaj, me lekët e privatizimit privatizoj fabrikën e millit në qytet e Laçit. Ju dha kredi e butë për të ble fermën e mbarështrimit të derit. Falimentoj se nuk e menaxhoj. Cili është Zjarvensi, një njeri me dy emra dhe i të tretë rezervë. Edhe ai ka marrë shumën e caktuar dhe është aksioner në 400.000 dollarë që unë përmenda më sipër. Ju që me deputet tuaj dërgoni shishe benzine, ju merrni pjesë në vetë ekzekutimin e tyre. Shishe benzine mos nisni më. Jam këtu për të bërë thirrje familjarëve të tyre. I tërhiqni njerëzit tuaj nga greva. Unë jam i vendosur t'i respektoj ata në mënyrë absolute. Kërkojnë me shumë të drejtë rrëzimin e armiku të tyre Sali Berisha dhe unë kanë mirëkuptimin tim të plot për kërkesët e tyre. Kërkojnë rikëthim në ligjit të lustracionit të cilin një nga hijet që u qëndërën mrapa nuk guxoj të afirmoste dhe unë kam mirëkuptim dhe ju votut kundra. Ju që i organizuat dhe i fut në grevë, shkoni e nëzirni nga greva ose i pjauni gjysmë në rogë suaj dhe bëju humanitar. I thoi Fidelit, t'jap të apartamente, sa u jep ju Fideli apartamente, më mirë t'jap atyre. Deklarimet e kryeministrit se kjo është një grevë politike është një prall. Mund të bëjnë gjithçka ata të përndjekur politik, por të digjen për Partinë Socialiste s'bambaki. Hiq dorë nga etiketimi i opozitës që paska dorë për këtë grevë. Në qofë se ke argumenta si që pretendove sot të sallë, shkoti e thuonë si. Në rrasë e ju konsideroni heroj, ata që digjen, apo vetë digjen, apo i djekin tjerët, atëherë pse nuk e bët ju vetë, pse nuk e bët ju këtë?